Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, qoftë lëvduar Jezu Krishti, po lutem së bashku me ju mbretëresh e qiellit. Në emër të Atit, e Birit, e Shpirtit Shenjt. Amen. Mbretëresh e qiellit, gëzohu, aleluja. Se ai që meritove për ta bartur, aleluja. Unë gjallë si pati thënë, aleluja. Lutë për ne hyjin, aleluja. Gëzohu e galdo, Virgjër Maria, aleluja. Zoti unë gjallë me të vërtet, aleluja. Të lutemi. O Zot, që në për njalljen e birit tëndë, Jezu Krishtit, u denjove të angushlosh botën, bëj që në për nënën e ti, Virgjën Mari, të fitojmë ngushëllimet e jetës së amshuar, në për Krishtin, Zotin tonë. Amen. Lavdëtimet e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdëtimet e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdëtimet e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Për shpirtrat të Burgatorit. Aty në qenë në qelë, u shetroft e mërë të artë mbretria jote, u bëvullnesa jote, si në qelë, ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na e pësot, na i falë faje tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në të mdim, por në lirë nga i keqi. Amen. Të falemi, Mari, hirë plot e Zoti me ty, e bekuar jenë bitë gjitha gratë, dhe i bekuar fryti barku të në Jezusi. Shenjtja Mari në nahyt, luto për ne mëkatarët, tashë në fill të vdekjes son. Amen. Lavdëtimet e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë jetës. Amen. Engjëlli i Zotit, që je rojtari im, pasi hyi për mëshirë të vet, më ka lënë në mbrojtjen tënde, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Ndërsa tani të dashur dëgjues më njëherë pas mbretëreshës së qiellit, po lutim orën e mesme. Sot kisha katolike njëherit feston edhe Shën Matia Apostol Fest. Psalmet e ditës për kacet të psalterit e shtun java 4 e Pashkës. O hy më eja në ndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdëtimet e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Aleluja. Himni i orës së gjashtë. Eni o ju sklever që luteni me mendje e gojë madhroni, emrin e lumë të hyjit me këngë lavde të denja. Sepse kjo është koha, kur me vendim të padrejt i adorzoj vdekjes së njerëzve gjykatësin në të gjithë shekujve. E shtyrë nga dashuria, nga frika drejtën në nështruar, kundër të gjitha sulmeve që në shtije armiku i egër. Të vetmin Zot ta adhurojmë, hyjnë atë e birin e ti, së bashku me shpirtin e shejt, një Zotë vetëm në trini. Amen. Antifona orës së gjashtë, aleluja, aleluja, aleluja. Psalmi 119, pjesa 22. Leta arrit e ti o Zotë britma ime, më ndriqo mendjen si pas fjales sate, le të dalë lutja ime para fytyrës sate, më liro ashtu si ma ke dhën fjallën. Buzet e mia do të këndojnë këngën e lavdit, sepse ti mi mësove regulorët e tua, gjuha ime le të këndoj fjallën tënde, sepse të gjitha urdërimet e tua janë të drejta. E paqa në ndim të djathën tënde,
sepse i zgjodha urdhërimet e tua. E dëshiroj shumë, o Zot, shëlbimin tënd. Kënaqësia ime është ligji yt. Do të jetoj shpirti im dhe do të lavdëroj. Në ndihmë do t'i kem gjyqjet e tua. U enda poshtë lartë, por si delja humbër, kërkoje shërptorin tëndë, sepse urdhërimet e tua nuk i kam harruar. Lavdëroj të Birit të Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 45. Dasma e mbretit, pjesa parë. Nga zemra më burojnë fjalët e këndshme, këngën time ja kushtoj mbretit. Gjuha ime si lapsi i shkruesit të shpejt. Ti je i bukur, më i pashmi ndër vijtë të njerëzve. U zbraz hiri në buzët të tua. Prandaj hyje të bekoj për amshim. Ngjeshe shpatën e i o trimi i trimave. Vishu me shkëlqime e me madhëri. Për të mbrojtur të vërtetën, butësin e të drejtën, e të të mësoj të bësh emnes e djatha jote. Të mpreta janë shigjetat e tua, në zemrat e armiqeve të mbretit, popuj do të bije në nësëndimin tëndë. Froni e të hy në shekuj të shekujve, skeptër drejtësie, skeptëri i mbretërisë sate. Ti e do drejtësin, ti uren pa drejtësin, prandaj të shuguroj hyji ytë, me vaj gëzimi që mos këndin ndër shokët e tu. U vjen era mirë, alojej e kasje petkave të tua. Në palate është elefanti, harpa të rëgëtojnë. Bia mbretërish janë në përcjelljen tënde. Në të djath të qëndron mbretëresha. Në arë, ofiri e ngrirë. Lavdëtit e birit e shpirtit shejtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Më vështro, o bi, shije do gjo. Haroje popullin tënd dhe shtëpin e babës tënd. Atëherë mbretit do t'i pëlqej bukuria jote. A ish zotria yt, nderoje atë. Populli i tirit vjen me durata. Për krahjen tënde e dëshirojnë princat e popullit. E lavdishme është bia mbretit për brenda. E mpështjel me pet këto qëndisur me arë. Në pet ka lara-lara i asjelin mbretit. Për cilja e saj, shoqit e saja vajza, me hare u prine me brohuri, ja po hynë në palatet e mbretit. Në vend të etërve të tu do t'i kesh fëmijet, do t'i vësh princa mbimbar dhe unë. Do të bëj të përmendit e emri ytë, prej breznije në brezni, prandaj edhe popuj do të lavdërojnë, në amshim e në shekuj të shekujve. Lavdëtit e birit e shpirtit shejtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja, aleluja, aleluja. Leximi i shkurtër krahasoj veprat e apostujve kapitulli 5. Shumë shenja mrekulli bëhëshin prej apostujve në popull, dhe kështu gjithë një shtohej numri i burrav e i grave që besonin në Zotërin. I mbajtën mësimet e Krishtit, aleluja. Janë të shmitar të fjallës e ti, aleluja. Të lutemi, o hy ti e zgjodhe shën matin për të plotësuar kolegjumin apostolik, bëj që me ndërmjetësin e ti, pasi kemi pjesë në dashurin tënde, të kemi fatin të numrojemi ndër të zgjedhurit e tu, në për Zotin tonë Jezu Krishtin, birin tëndë, që me ty jeton e mbretron në bashkim me shpirtin shenjë ty, për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Të bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin. Të dashur dëgjues të Radio Maris të Kosovës, lutëm së bashku me ju mbretëreshë e qiellit si dhe liturgjinë e orës së mesme. Juftoj të vazhdoni të qëndroni me programet e Radio Marisë së Kosovës, një zëj krishtër në shtëpinë tënde. Qof lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.